Trump, pse i duhet edhe një herë Amerikës? Sepse është i vetmi dhe nuk do ketë kur një Trump tjetër, sepse sistemi mësoi lojën dhe s'ka për të lënë kur më ngrit kokën kush tjetër për të shpëtuar shekullin e 21. Është lufta me historinë. Ditën që humbet Trumpi, ndryshon historia për vazhdon historia për keq. Në momentin që fiton Trumpi, historia është një histori e re. Dhe kam shpjeguar edhe një podcast tjetër, historia e botës është në këtë moment, në këtë fazë, këtu. Ne jemi këtu. Ky është data 5 nëntor. Në momentin që Trumpi nuk lehet fitohet, që ta i quen humbet, bota shkon këtu. Në moment që fiton, shkon këtu. Në momentin që shkon këtu, apo këtu, çdo ditë që do kaloj, do tjetë ndryshme dhe sa më larg mënyrë si do jetojmë ne. Pra bota do ndryshoj në mënyrë si do vazhdoj kjo histori. Do shkatrohet bota, në sensin e një historie distopiane e George Orwellit. Apo do bëhet një botë normale, me Trumpin, ku do fillojnë të rikthehet prap demokracia, të kthehen drejtat e njerëzit, liria e fjalës, ekonomia, zhvillimi. Sepse ka një agent, këtë duhet të dalë njerëz, ka një agent diabolike, sataniste, që funksionon që prej 1885-s për të shkatruar civilizimin perëndimor dhe për të marrë kontroll jetën e njeriu, duke shkatruar familjen, kombin, atdheun dhe besimin Zot. Dhe kjo agent që vazhdon në këtë moment është në kulmin e ndarjes së madhe. O, dhe kjo është vije kuqe. Po nuk fitoj Trumpi, bota do të jetë përballë një realiteti që as në ëndrat tuaja më të këqija nuk e keni menduar dot. Asnjë film që keni parë, asnjë libër që keni lexuar mbi të ardhmen apokaliptike nuk do jetë e krahasuar me këtë botë që do vi brenda 10 vjetësh. Kurse po fitoj Trump, do të kthehet normaliteti, asgjë më shumë. Po kaç ka nevojë bota për normalitet, pastaj gjërat bëhen vetë.